ndërsa i Diuma nuk është nën kryetar i parëve të vendosjes. Pas kësaj ai të entën dha dorëheqje edhe nga Këshilli i Përgjithshëm i VV-s si dhe kryesia e subjektit politik në të cilën ka krizë ndasi mes dy grupeve. Në letrën e tij, Sejdiu thotë se nuk e pranon gjendjen në të cilën është vetëvendosje e as thirrjen e mbledhjes së kryesisë për të cilën thotë se u njoftua së pari nga mediat. Përkundër kësaj, kryesia e partisë nga e cila dha dorëheqje të martën kryetare Visar Ymeri u thirr të entën pas dite. Pas dy orë qëndrimi brenda takimit, kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti, i cili njihet si njeri i afërt me Dardan Sejdiu në dorëhequr, lëshoi mbledhjen që tha se po shkon mirë. Se kom mbledhjen në komun. Nuk ka për para sytë edhe mos. Mos qëtë një qëllë shëjmë ledhen anë këta. Që që përën të ndurleqen e dadan të gjiru? Që të dadanin, një të vest të këshyri. Pas kësaj nuk pati deklarim tjetër dhe për orë të tëra, unë bajt kryesijave të vendosjes. Klan Kosova më sënë se brenda takimit ishte debatuar për deklaratat nga dy grupet brenda këti subjekti politik që nuk pajtuar me zveti. Gjirimet e tyre edhe janë përsëritur në mbledhje. Ndërkohë nga mbledhja doli edhe Recep Selimi me arsyetimin se kishte një takim tjetër. Si përfundim nën kryetare e partisë Fatmire Mulhaxha Kullçaku dha versionin e saj për atë që ngjau. Ne nuk i kemi planuar ato dorëheqje sepse mendojmë që duhet bisedojmë sërish me secilin veç e veç, duke e vlerësuar lart kontributin e secilit deri tani në lëvizje. Pas kësaj ajo tha se më keq i ka punët Kosova se sa vetëvendosje, andaj duhet angazhim për të ndryshuar këtë gjendje. Të dorëheqja janë para lajmërim për lindarit mundshme? Une nuk e besoj në këto momente, ne jemi, do me thonë, për një unitet. Pak fjalë për krizën brenda VV-s kishte edhe shefi grupit parlamentar, Glau Konjufca. Dallimet në diskutime që i kemi nuk janë të arsyeshme dorëheqjet nga vetëvendosja. Unë nuk mendoj që i bën mirë njeriu vetëvendosjes dhe i ndihmon duke dhënë dorëheqje. Vetëvendosja në muajin shkurt mban zgjedhjet partijake. E kandidat për kryetar deri më tash është Tish Lideri Albin Kurti, kandidaturën e të cilit nuk po e përkrahej një numër i deputetëve të lëvizjes.